I dashur ditar, para disa ditësh, unë isha sëmun nga bajamet, edhe kisha temperaturë të lartë. Neve në shtëpi nuk kemi termometër, kështu që mami ma mati temperaturën me spango. Po nuk më dha ilaçe. Mami im vetëm hapi dritaren edhe tha se aty ku hyn dielli nuk hyn mjeku. Kështu që mjeku lagjes hyri te dhoma mamit. Se ajo e shkreta e kishte dritaren mbyllur dhe nuk i hynte dielli. Kush e di sa gjelbëra do i ketë bërë mjeku mamit. Mua më erdhi shumë keq se e dëgjova që rënkonte. Dhe aty e kuptova se çfarë sakrifice bën prindi për fëmijën. Me që isha sëmur, unë nuk shkova në shkollë dhe klasa ime mbeti bosh. Vetëm e 56 nxënës mbeti. Mbas dite, erdhi Arseni, shoku im i klasës, për të më treguar detyrat e shtëpisë. Ai më tha se asnjëri nuk e kishte vënë re mungesën time. As Shabani, shoqja ime e bankës. I dashur ditar, pas pak kosh, mami im ka ditë lindjen. Do me thënë ditën kur më ka lindur mua. Unë i thash që kjo ditë duhet festuar, po ajo më tha se nuk duhet festuar se ditë lindja është një ditë vuajtjesh. Unë e dija se kjo ishte fest, po e dija gabim nga që unë nuk kam lindur ndo njëherë dhe nuk kam qenë as njëherë shtatë zanë. Mami thotë se më ka lindur pa dashje. Do me thënë nuk e kishte mendjen fare. Ndoshta ka qënë duke lexuar gazetë. I dashur ditar, mora vesh se pasi dita u barazua me natën, tani dita po ja kalon natës. Kjo gjë nuk i pëlqen mamit, se i bie puna. Kshu e ka jeta, natën e mirë dhe publicitet.